Alba Shoes ka qenë biznesi ku vajzat e Miss Globe janë dalur në Vlorë. Në këtë biznes, organizatorët e këtij eventi, por edhe vajzat bukuroshe të vendeve të ndryshme të botës, janë pritur nga administratorët dhe drejtuesit të Alba Shoes. Vajzat kanë parë nga afër këtë biznes, që është një histori suksesi për Vlorën dhe Shqipërinë. Në këtë fabrikë është kryer një investim, dhe me mira gra dhe vajza janë punësuar. Alba Shoes është një kompani shqiptare 20 vjeçare, ndërsa vajzat nga gjithë bota kanë parë nga afër ambientet, por edhe prodhimet e Alba Shoes, të cilësive më të larta, dhe që eksportohen në 12 vende të botës. Menaxheri Alba Shoes, Flamura Roku, në një prononcim për televizionin 6+1 Vlora, e ka vlerësuar një nder, privilegj dhe kënaqësi të madhe, që vajzat bukuroshe të Miss Globe janë ambientet moderne të kësaj fabrike, ndërsa për këtë është shprehur shumë i kënaqur. Për ne kjo është një kënaqësi që kemi një vizitë kaq prestigjioze nga vajza kaq të bukura nga gjithë globi. E vlerësojmë sepse vizdon një fabrikë kaq moderne dhe koherente. Gjithashtu panë disa nga artikujt tonë dhe modelet tona të fundit që ne kemi prodhim në këtë fabrikë. Cili ishte qëllimi i vizitës? Pra, pse? Atë ishte edhe qëllim proporcional për fabrikën tonë, po ky është një eveniment që ndiqet në mbar botën, që kështu është një reklamim i kompanisë tonë dhe produkteve që ne prodhojmë. Pra, ndiheni i kënaqur sot? Patjetër, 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 jemi jo të kënaqur, por shumë të kënaqur. Sidomos me vajza kaq të bukura që kemi. Vajzat e Miss Globe i kanë dhënë më shumë bukuri dhe jeshi ambienteve të Alba Shoes, ndërsa nuk kanë munguar këtu as fotografitë e shkrepura. Ndërkohë që kësaj vizite i paraprin edhe aktiviteti Miss Talent Show, që do të organizohet në teatrin Petro Marko të mërkurën në orën 18, ku 20 shtete do të performojnë në muzikë, kërcim dhe aktrim, por gjithashtu edhe një tur i vizitash në rrethin e Vlorës.